Reagimi i ministrit të mbrojtjes zotit Niko Peleshi. Sikurse e anuncova edhe pak më parë, nderuar shikues, do të kem tani në lidhje të drejtë për drejtë kreun e emergjencave civile zotin Akil Çako. Ka qenë e vështirë të lidhemi sepse është në monitorimin e tij nga ajri për të parë situatën me të cilën do të njemi tani. Zoti Çako, përshëndetje, faleminderit që jeni në këtë intervistë telefonike për te punës tuaj intensive. Po, ju dëgjoj shumë mirë, shpresoj që mos ndërpritet linja. Cila është situata, zoti Çako, që ju po e monitoroni momentalisht nga ajri? Në Çako, vend monitorim nga ajri, situata pak e shumë e njëjtë, gjarri është të prezent, por gjithsesi, bërë një plan i detajuar me gjitha postat, për të gjithë mundur i izolimin e tij, në pjesën e kreshtit jugore, Po? Ne besoj që me angazhimin e të gjitha kohëve të mbrojtjes nga zjarri, prefekturës së Vlorës, forcave të armatosura, zonave të mbrojtura dhe të gjitha forcave të mbrojtura, do të mund të mbajë kontroll. A mund të dim pak më tepër rreth këtij plani, zoti Çako, çfarë shtrirje do të ketë? Po, si zonë që normalisht është pak e vështirë për shkak të terrenit, sigurisht është edhe një Dikëmi e si zëkuar në institutur dhe kapacitetet të aty janë të gëtirushme të transportohen në një të ndëndruse. Ka? Por, po monitorohet edhe nga ajri sigurën pasi, jemi me helikopterët të forcave të armatosura dhe të ndikën situatën hapë për shafi, dhe sërën që do të mbarë në ndëndruse. Pra, flitet për një situatë që mund të mbarët në kontrol, apo jo, jo se mund të ketë një rezik për precipitim? Ato sikur të përmbjekim situatën në shka u rëmbi, Ministri i Mbrojtjes, që është dhe njëkosisht Ministri për dhe Mbrojtjes Bile, aktualisht është një vizit në Greqi, për të kontaktuar dhe për të bashkëpunuar me gjithë strukturat dhe partnerët tanë, ose edhe për të operuar, për të bashkërënduar punën edhe me kapacitetet të shkura me partnerët tanë. Zoti Çako, presidenti ka bërë thirrje për ndërhyrje nga ajri. Çfarë reagimi keni lidhur me këtë? Po nuk besoj se është çështje thirrje, është një përgjegjësi, është një detyrë e jona dhe e gjithë strukturave të sistemit të mbrojtjes civile, që do të vazhdojë të bëjë siç është bërë dhe deri tani. Nuk është të thënë që çdo zjarr kërkon helikopter, por sistemi, kapacitetet tona janë të gjithuara, pastaj nuk është një Në një rrisi, më gjitha të ne jemi duke vlerësuar dhe duke maksimalizuar të gjitha mundësit dhe kapacitetet, ato mjetet që janë në proces të rehabilitimi, shumë shpejt që do të jenë në operacione, të shtasë edhe të po të demokdoshme që ato marin në rehabilitimin e të orëve të zhvillimit, Po, zoti Çako, edhe një pyetje ju lutem, përsa i takon rreziku të ndonjë shpërthimi të mundshëm të municioneve, ajo që lakohet më shpesh gjatë tyre ditëve në rast precipitimi të situatës, sa realisht mund tjetë kjo rrezik, sa serios? Më dëgjoni? E kam pas të vështirë ta kuptoj kushtet se tash jam po, edhe, jam në një zhurmë, por edhe unë do ju lë në kohën tuaj që po. Ju siguroj ju dhe gjithë shqiptarët se të gjitha strukturat, kapacitetet dhe gjithë shteti është në këmbë në të gjitha rastet, ashtu sikur ka qenë dhe më parë. Interpretimet janë të të tjetër, unë jam në kryet detyrës me gjithë Ministrinë e Mbrojtjes, me gjithë strukturat, me e një fitë e përshetit vendor, me prefektët, me kryetare bashkive, me zjarëpistit që janë ka, në më të herojnë e verët, kuptohet që zjarë i fenomen natyror, a i përshkruan të dojë që bëndë për para, përshkru se sa i përgatitur e sa i, zjarë përshkruan gjithë zonët e rajonit të përshkruan, por ne të përshkruan të qërëndon. Faleminderit shumë zoti Çako dhe suksese në punën tuaj intensive. Alo.
Po, ju dëgjoj, jemi drejt për drejt e përfunduam këtë komunikim bash, duke ju falenderuar shumë, zoti Çako, për kohën. Ishim në këtë komunikim të...